që Ulqini ka talent, kjo nuk është diçka e re. Por dhe që ka futbolist që bëjnë karierë si në Maltezi edhe jashtë Malit të Zi, është diçka që në mburnon. Bërbisedu si im është një djalë shumë i ri në mosh, i ka vetëm 19 vjeç. Por që me shpirë dhe me zemër ishi japur shumë mas futbolit. Se për kë bëhet fjalë, ju ndo e shihni dhe do e kuptoni pas një përmledhjes të shkurtër të përgaditur për te. 96, që i vogël pasion e kishte futbolin. Në moshën 6 vjeçare fillon të stërvitet në klubin e Otrantit në Ulqin, ku qëndroi deri në moshën 13 vjeçare. Më pas vazhdoi për 2 vite të ardhshme në klubin e futbollit Mornar të Tivarit, për të vazhduar nga mosha 15 vjeçare në klubin Mogren të Budvës. Duke rënë në sy fal aftësisë së tij në moshën 18 vjeçare, arriti atë çka kishte ëndër ai edhe shumë bashkëmoshatarët e tij, të firmos kontratë me një klub të njohur evropian, atë holandës PSV. Qëndroi për një vit në njërin ndër klubet më të njohura, ku shfaqi talentin e tij dhe mori eksperiencë nga një skuadër e madhe. Edhe pse u kërkua nga klubet të mëdhenj, ai vendosi të kthehet në Maltezi të vazhdoj karjerën për disa vite në klubin e Mladostit nga Podgorica. Është vetëm 19 vjeçar, edhe në fushën e topit është lojtar pa kompromis. Se cila do jenë skuadrat e tia që do karakterizojnë karjerën e ti, na metë të shohim. Mirë gjitha dhe mirë se erdhen, jam në këtu më që të kam në misionin tim. Falemderit, falemderit së më keni ftuar. Vjen mirë se jam mas disa kohëve televizorin të vetuta. Edhe arsyeja është sepse para disa ditësh ke firmosur kontratën me klubin e futbollit nga Podgorica Mladost. Si erdhe deri tek bashkëpunimi? Po, mas një javë si kam kaluar në Portugal, mund me thanë, s'po duhet me kjo diku kërkerë, por s'ka lidhe, ka kalu si ka kalu. Mladosti dhe Sutjeska, nga Mali Zika, në qenë të interesum për angazhman të jemë. Atëherë, kam fillu me të ratë në Mladost, kam shikur që ka ishë ma mirë për mua, kam pasë të Mladost mundet me jetë për para, dhe atëherë kam vendosë që dash dhe Mladost. Edhe Mladost është zidhja me e mirë? Po, besoj se po, edhe besoj se po. Mos është ndoshta edhe pak çmimi ai që të ka shtyrë të vendosësh. Jo, jam ende i ri, jam ende i ri. Sepse e dim këto futbollerë që kanë edhe karrierën kështu që dalin pak jashtë shtetit, atëherë mund të vendosin edhe një çmim më të lartë për vete. Mundën me vendosë, por nuk jam në atë situatë të thjeshtë, se mas një vjetën PSV, mund me thonë du kajtë, por unë të jam asim tipi, veç kërkej me lujtë, për gjatë tjetër, është me lujtë. Ta shfaqësh talentin. Njështë, të jam e ndë e ri ma avon, shofen për qmime, për tana. A, dhe ne shpresojmë që do kesh një qmim shumë të lartë, që të thome, e, që edhe Angjëllë nga Ulqini. E, shalë, dhe se edhe në gjatë. Mladës momentalisht gjindet në vendin e 7, në listë, a mendonë se me ardhjen tënde në klub mund të ndryshohet gjendja? Po, Mladës të... Ata veç shkojnë me shku në Evropë, apo shkojnë përmi kup, ose shkojnë përmi ligë. Ata veç e kanë atë veç për me shku në kup në Evropë. Veç të aja ma shumë të si shkojnë me balë gjatë. Tash nuk e kanë ma kryesore me shku në venën e parë, normal. Tash një interesi gjithë kuj është me shku në top 3, ne, par e para gjatë është Evropa. Dhe në shpesojmë që tani me ardhjen të ndë, ke firmosur kontratëm në sa vite? Në 3 vjetë. Me kusht që mund të transferohesh? Pa, me kusht që mund të transferohem në këtë mujë, se ka edhe 25 ditë në duket, është kjo pjesa ku mundet me kalu litari i Malit Zi, se në Malit Zi nesër përfundon. Kam firmosur në 3 vjetë, me kusht që kur të vinë një shansë për angazhman në më të mirë, jashtë. Ata nuk do të mbajnë problem, do të mëshojnë të shkojnë pa problem. Nga klubi Mladost ka ndalë emra shumë të njohur të futbolit që nuk një emberësus të tek ne, por edhe në boci, Stevan Jovetic, Peđa Mijatović, ka shumë që mos t'i përmendion. Janë këto të njime të tuaja? Janë të njime, sa ta kanë bëha karjera mlaja shumë, kam pas të rast mënej me Stevan Jovetic, kur e shikon se si e ka jetën, si funksionon, si në qëfar klub është, në qëfar njerëz merët.
normalisht si një mjë me është shka dirun, e shikaj jetën ma për para në atë njërë, tesh, një shka mundet me nëllë. Po, daj me moshë shumë miri. Shumë miri për ka rrit, ka pas sa disi në këtë gjohë, në këtë sport dushë pas të shumë rrisë, nëse nuk e rrisë shumë zorë në mbritë, dhe dhe talentis, qka dhe si ti ke, pa pas atë një pjesë rrisë ku të shumë zorë në rrisë. Por edhe talenti duhet stërvitje për talent. Talenti mundet të kesh pak, por stërvitjet edhe me tepër. Pas stërvitje, këtë mund me qenë talent, zdi sa i mirë pa o stërvitur. Nuk mund me rritë, në qdo. Flasim pak për reprezentacionin e Malit të Zi. Është një arritje e madhe për ty, që 4-5 vite je edhe antari i reprezentacionit? Ka. Është... Qështë e kam fillu, qështë ishtë formu generatër e vërë, 96. Non-stop jam me generatën e jeme, që është 4 vitëm duket, nuk punë të marrë me ditë së për mund kujtohëm. Non-stop pas njëherë është nuk kam mungu në disa lojtë kryesore, për gjithmonë kam qenë i fitum. Të është papresim edhe këtë, se e kam marru këtë generatër e kjo në kjerë atë gjashtë, unë në mblem duket, të është vërç mlada, si e thojnë ta, deri në 21. Isha dhe presla aty me paracitit mira mladoz, e bëthe se e fitë e ptesën. Tani do t'kejnë edhe me afer të shok një shtërvitje shtua, ja? Ashtu, se kur je për jashtat, njështë të na shikojnë aty, për nuk shikojnë fart lojnë, nuk shikojnë disa gjana si durë mu shiku, por shikojnë ata që i kanë me afer, i duket po mirë se e ka aty, edhe të reftojnë. Shumë shpresojmë se këma mujtë me arritë, se është një qëllimi malë me arritë që janë 2-3 vjetë, ma 2 vjetër sërën, që është me qenë mirë. Po ja që Angelo Rudovic nga një qytet shumë i vogël, si Ulqini, arritit edhe të mërë pjesë në reprezentacion, por një arritje shumë e madhe për ty është edhe klubi i Hollandës, PSV. Si unë djeva atja, si eksperiencë, lasë? Kur ka ardhë, kam pas një tes nga menagjeri jem, që shkoj të hamë bukë me te. O që kam shkurën aty, më thot, kam t'i shkoj me diftuën, okej, më thot, ishë interesu klubi PSV. U s'ka mujtë të besu, edhin, se s'mu t'i besoj disa gjanave, qka nuk janë në reale njëherë për mu, për ma vorën kura kam pasë, se primen ishtë aja gjanë vërtet, s'ka mujtë të besu, kom qera që disi si zipi një Ulqinit, ku me shku e tjemi vetë, ku ishë Ulqinit, atë nuk t'in kërkush. Me mërrit një ven ashtu ka qenë qalirën, s'kam pjani për shkërë. Ti trajnon, fillon stërvitjet 6 vjeqarë në këto në Ulqen, atër vazhdo në Tivar, pasaj në Budve 2 vite? 3 vite në Budve. 3 vite në Budve dhe në moshën 18 vjeqare vjen një ofertë e tilë. Në moshën 18 vjeqare, se kam prit të sërë, bashkë kam eru, kur ti bajt të apmet, është luje dhe një vjetë, bela një gjys vjetë në Malzi, deri satë, ashtu të afirmoha më dhe ma mirë, por me njëherë ka nëllë, aqë shpejt, disë si ka fillu vera, pap, me njëherë kam shku atje, dhe një vit ka qenë shumë eksperiencë e madhe për mu, që kam palu atje, ka qenë... Si t'kem pritër? Pa disi, nuk ishë si të na, kur vjetë dikush për jashta e presi me dur hapë, atje tanë qeshën, shto për... Nuk ishë shumë ma vështirë, nuk pranojnë tanë si kishin me të prënu të nasi, gjithë kushe shikem vejtën edhe... Normal gjithë turtën të japë kontributin e vetë. Patë ndiken nga Mali Zi, sepse nga Ulqini e di që jo që jo, po nga Mali Zi ose nga këto shtetet pëqin? Po, kam pas nga Podgorica edhe nga Beogradi një shafë. Nga Podgorica 2, ka qenë Ajboljevic nga Zeta dhe Smilanić nga Budisnosti dhe Lukovic ka qenë nga Rad, i Beogradi. Pa ndoshtë ta ki pasur pak më të lesë, sepse shumë. Ne këtu që jemi fëqinja dhe që jemi kemi me letë të adaptohemi njëri me tjetërin. Shumë ma letë. Për shumë, në ditën e parë që kam shku me ta shokë, dhe ata me njërë më kanë që të treneri, të më kanë njëftu me lejtarë. Edhe kur këtë i kërë me folë gjuhën, si jemë su me folë me ta, si jemë su me folë të to. Ata janë që sa vite atje? Ata janë... Për atje e kanë? 6 mujë vërë kanë qenë para. Aha, 6 mujë vërë kanë qenë para me, por... Gjëse si, kanë në rritë një kojnë edhe njerës edhe... 6 mujë prap ishë një kohë për mjeftushme. Kishin dëgju atë edhe njëherë për Ulqinin? Si kanë dëgju për Malin e Zi, e jo për Ulqinin. Disa
disa vet po, por kur ke fillu me diftu ja fotografia, ja gjana ashtu të ro, ku ishte e kisht, bela vim, bela zvim, ashtu. Gjithkush ishte do me dit ma shumë e ma shumë, si do mas përqinë kur i kena ditu detin e budhve, në malin e zikë, shtu, kanë qenë të habitu, si një veni vogël mund t'i pas tante të gjana bukët. Ke mend të kështu në kontakte me ato lojtarët? Me lojtarët, ty PSV-s, ja, s'kam me, se shumica kanë shku për atë. Si kam shkuallon, kanë shkuallon ata, kanë kërku angazhman e tjerë. Veç me këta tionet që janë ala, atje kam njëm kontakte për dita. Po, më trego kështu, të mungon të ulqini, familja, sepse në atë moshën adoleshentës, kur ke dëshirë që edhe dalë shumë, edhe të provo shumë gjërat të reja, ti ke qenë pak më i kufizuar, sepse ki pasë shtërvitja dhe gjithë ato që shkojnë me futbolin. Të mungon të ulqini? Po, mungon të ulqini, por disi me vjetë që se kam shkur në Budve, me moshën 15 veçare, disi si jam mësur në disa gjana, se shumë gjana njëtë kam, nuk i kam ba, që shoktimi i kam ba, për të dalën e të ta që keni qaj për mene tesh për shumë qana tjera, më të me skurës dhe ta se alam dhe më si s'kam shku. Kur kam shku për jashta, prap nuk ishtë si kur jenë buzë dhe si kur jenë këto se është një nërkësi e madhe dhe për kam pas familjen që kërnej mas me gjithë morë, dhe më tha nana, gjyshja, baba, kanar, non stop, janë në rrushë dhe vërshë më të me mlam vetë, ma kar vjetën e pa. Vetë ke banu atje? Pa, vetë. Qëpar të mungon të më tepër? Unë mendoj se më gjithë që gjithë ne që jeto, kur jeton vetë, më tepër më duke se mungojnë gjellë të nërës. Ashtë është. Ska pa ata. Ja, kur vinë të nëna ka qenë, më nërojë shumë në fare, ashtë kam si me qenë shpimë. A të qenë në dhe ftyra jo të mërë të njërë tjetër. Në barë më mend golin e parë, e kam fjallin të parin, komplet në karjerën të ndë. Flasë të për këto të fundit. Karjerën tine. E të flasë për karjerën si thëmë në që shumë në moshën që është vjeqare kur ke fillu të stërvitër. Pa mund të kujtojmë të është një loj kështu zi. Pa di se kam pas shumë gollë dhe citë mos kërën që një vogël. Pa së mund të zgjedh një loj kërën kështu se së mund të kujtojmë të është konkret. Pa më kujtojt një loj kërën rrit me gërbalin para. Kam pas 6 vjetë, për është atë kam shumë dhe gollë, në duke të ka qenë fillim i ligës. Në kanë qenë dhe gollë të mi të parë, në duke që pa. Edhe me siguri atër zemra. Atër, atër ka fillu e dashuria e jeme për futbalit. Ashtu, kur e ne pat gollë, e shef si të banë zemra dhe i jetë. Në trego, si e ndjen vetën, sepse shumë herën mund të jetë pati skuadrës tënde, tjetë në këmë tuja. Ka nëllë shumë herë. Aqiri edhe disi shumë disa loj që i kam pas, kanë qenë në atë kuptim, si thave, të shtanë shikojnë qa pa bajon. Pa ishtë dorë kur kje asish si pritisakt në vedi, për duhet mi dalë marim ma gjatë. Shumë herë ja kam dalë, shumë herë edhe që ja kam dalë, se kur i eri kje disa momente kur bjene, kur qosh, dhe që shofim, me eksperiencë, me kohë, shala ka mu ba ma mire, mani. Jam shumë kurioze të di se si e ndjen veten një futbolist në teren, gjatë një ndeshjes, sepse ne shohim veç tifozat, në fakt më tepër, cilët bëjnë tifozri, që janë atë t'ju përkrahin, ju shohim kur ju ndështon gol, ose kur e jep një gol, nuk e kena atë, nuk e ndjem atë se si e ndjen e jo. Pa disi gjithë stili lojtarë si lurë, në ka dëshirë me nëpë atë gollë. Ama nuk jetë në gjithë mund. Për shemë shumë tifozëvi dojnë me të mytë kur se banë atë gjahë. Ama gjithë si dhe dëshirë, gjithë si dëtarë ka dëshirë si me shënu gollë dhe me ba mi ba tifozë dhumë tërë që ishtë gjahë ma kërësore. Unë kam pas raste pak se tu në Malzi nuk jetë është tifozë ashtu, si me thonë shumë si në Hollandi, si kje stadionet plëtë. Një vjetë vështë eksperiencë kam pas, nuk kam pas shumë mundësi me lujtë si me diftu tanat talente, atë mundësi për shërimin e golave, gjitha të gjana, kam pas shumë pak mundësi edhe nuk kam arrit me diftu atë sa unë kishe mujtë me diftu. Por ja, që tani do kesh mundësi në të ardhën, sepse 90 vjeqë, kariera është parateje. Ashtë.
Kjo kjo si shembul nga futbolista? Ta si shembul nga futbolista, ta shmi thanë... Unë pa me fillu si vajzi një ata që si janë ata me të njohë. Një ata adhonë, për shembul ta shmi thanë Messi, thot diko shra, si Messi së më shumë bakur, në disi si Messi së më bakur se... Po, dhe Messi ka fillu shumë i rria dhe ja që tani edhe i ka disa vite. Di, pa kur e shika njëri futbolin, shumë të shumë si merë në futbol, të shumë 10 vite, 12 vite, kur e shika një letarë që jaj, nështë e parishme, më vadi kur që jaj njëri. Por, si ta pëse jo, si përmenet ju jove ti gjvuqeni që nga Malizini se i... Pa ta shpresa kam, ata pëse jo, mund më basi ta një di. Por, kështu si tale emrat më dhej shumë zorë se kur fillon nga një qytet si Ulqini me lujtë futbol dhe kur shkën diket për jashtë që kam shku në PSV ka qenë një ndryshim aq i madh si më zhduk veti se prap kam fillu me lujtë futbol, se s'di kur gjalla. Është ndryshim shumë i madh. Ndryshim është nivel shumë më i lartë dhe kur fillon me moshën 18 vjeçare, 19 vjeçare me shikue, me lujtë në atë nivel, është shumë zor mi arrit atë nivel kur i shef të vetat që janë mësum që është me lujtë në për klubet majtë. Dalimi i madh mes stërvitjes edhe lojës? Shumë, stërvitje, ku kam shku, ta është di, për e duke t'i kujtë që di, për më frymë s'ka mujtë në marrë, në stërvitjën e parë, në lojën e parë, shumë ka qenë nivelli ndryshe. Për kur vjen të të është prep është letë, ma letë, shumë ma letë. Sa në ditë keni pasur stërvitje? Po, atje vesh njëherë, të rrallë herë ka në dhe pas 2 herë. Natje, në orën 10, mas ditje bella në orën 2-3, për pa shumë të vërç natje puna. Të kesh karierë kështu me një famë, ke menager? Po, e kam menagerin tash 2-3 vite, më duke që se kam shku në Budva, kam këte nga Budva, Igor Glushevic. Me te jam lidhur tash 3 vjetë, a dëse se kena me vazhdu bashkëpunimin, ta në vare të shka kaj dhe një mundësi me ma në apë mu për përjashtë, dhe nëse jo, të shka është të mundë. Ka zbuluar ai talente tjerë për vetë qëteja? Pa, i ka të dësë janë që kam qenë në PSV me ta. Ata Boljevic dhe Similoni që janë njësej letarë të ti, ju ka edhe disë letarë tjerë, por ata janë endën e për malëcitë. Po, okej. Okay. Si fillim i mirë është, t'ja njësësh? Po, si fillim i mirë është t'ja njësësh, kur s'ke ku m'ja njësë ma mirë. Në malëci, atëherë, tu du është me përnu shumë ma shumë si me arritë dike t'ja është. Bashkë për jasaj është që kam thonë se nivell është shumë ma i lartë atje se këto. Dhe ja që t'i kja dhe një eksperiencë. Ashtë është, mërë më përgatit për ata që kam pret dikaj tjetër se kam pas një vjetë për me shiku si punohet e të punohet edhe kur vjen dhe një shantë se di se në qërë mënyrën duhet më përgatit si me qenë gati për atje. Ke fansa? Thojnë, oha që kjo është ajo Angelo Rudovic që lunë futbol sepse ke edhe video në për YouTube, nuk është se duhet të vijin tek tereni ku ti stërvitesh apo ke loj? Fansa në tje, kur kem shkur PSV, fanca, gjithë kohë, në dhanë, ku dësi dhe ku dësi shkën kje njerë si qikohen, si janë mas të edhe, si kërkohen mu si ku autogramet, disa gjana kam pas, disi si re për mu se një djallë tëpë në djeqar, tanë ata gjana me pas, nuk jam su, këtu në lëqin është, në rësh, në lëqin është, nuk i shikohen ata gjana, mu më shikohen fare në rësh, në lëqin jasë një letarë. Po ndoshta dhe, okej, këtu gjithë njihemi edhe kuptohet se të më tepër të marrni si një shok edhe bela jaja dëshira për foto, por më ndoshta është edhe se atje është më ngritur niveli sportit, më tepër i japin rëndësi. Shumë, atje është niveli sporti, futbolli, në Hollandi, në Shpanjë, në Portugal, është në plan në parë. Këtu në Lëqin, në Malëzi, zdi, në Malëzi është nuk është sporti i parë, se nuk jena matë mirët në këtë sport, si jena në disa sport e tjerë, vajzat, nërkomet, waterpolo, në Tajana janë matë sukseshme se futbalerat. E tu në Lëqin është futbal e krejt plan 3-4, në thonë se kena së parë që atësh shëqyre kanë formu klubin, Skender Regja me disa pijapanit, i shumë mirë për fëmijë në Ulqinit, që është gjëja ma kryesore si fëmijë në Ulqinit me pas ku me trenirat, ku me lojt. E gjëja ma kryesore është ku ka me pas loj, se nëse s'ke loj,
ka trenirat, ka ti bantanat të gjama. Ka Ulqini talenta? Ulqini ka talenta, përse Ulqini është shumë, shumë veni talentum. Sidomos të atrit, unë kam pas disa raste me shiku, të është të vikë shto në Ulqini shumë herë. Me shiku disa talenta të lujtë, ke... Nëse punohet me ta mira, ta mund me bërë karriera shumë, shumë, shumë mira. Nëse ja, kam mërmet të në Ulqini me punu gjithë kejtë dhe ishala, ja, për ishala në tarme ka mundru diçka që me mujtë mu më bërë diçka ma mirë për të atrit. Diçka kam shumë interesante, djenë përgjithsi, sepse vajzat kur janë nisin diçka, ata nuk dërzohen. Deri në fund, deri kur ka imunësia ta eci. Pse djenë ka mosha 16 vjeqare, 17 vjeqare, i qojnë durt, edhe as nuk stërviten, vetëmja stërvitje është në një palestër, vendim bëllur. Se kam qartë njëtë pse, se ndë me thanë, janë nisin nga mosha 6 vjeqare, kur më rritën ti mas 10 viteve stërvitja, atëherën nalë. Kam qartë tash me thanë di një gjasë, kam shokë që janë në për palestra, janë që i kalonë futbolin me 6-7 vete, që kam qartë me keq kuptu, se tash nuk jam unë kërkur si mi thanë, ti kështu, ti ashtu, ama... Shka di unë, Ulqini është vërë një quditëshem, ma parë dikush kishtë me dalë, me bat qef, me shka di unë. Më marë me gjithë rëgjana qka për mu nuk janë në vend parë, në vend me se me trenirat, ose në vend se me menu në kryset, duesh me arriti qka, qka të me ba me 18, 19, kur vjen koha, si ti duesh me majtë vetin, nëse baba, nana nuk munën me të një munët aspekt, të është si ti dërë me pas me jetu, dhe me jetu si me jetu mirë. Nuk është me jetu mirë për i babës dhe për i nansë, unë gjithë më në kam pas atë gjanë veti, që kam qërë me pas dhe qëka tjeme. Që qërë baba nana mund kanë mundësu një jetë të mirë me mujtë me arritë në sportet tana, për të është më kam qërë me pas një jetë tjeme, si me pas për i veti, ja për i dikuj tjetër, e me kohë isha dhe me akëthy dhe tana ty në që kam bërë për me. Tjeshtë dhe falenderus, e njohëm Angelon kështu në këtë aspektin si futbolist. Po si e ti, kur nuk stërvitesh, kur nuk e ndeshje, një dit nga ora e mëngjesit dherit mbrëmjes. Po jam shumë njëri, mund të thëmi myllën, nuk kam qef fërt dalu në atë një atë shumë plazha, si të mështë është verës plazha, nuk qef shumë në kalej ditën nga di tanë ditën plazhë. Mrami, dalë ashtu, s'kam qefë fort gushvat si janë tërë, s'kam qefë të kukusht ma ashtu ma qetë. E kur janë ta festimet kështu, ja viti di dhe një fest, di të Ulqinit, ty në gjana o tërë jam ashtu, këse ja, si tjere. Po ja që edhe të shohim në përqytet. Po, shifrim në përqytet, por nuk mundin me më pa kur në disa vene, ashtu, të shtu të ba gjishpër gjama. Normal, që jam diçka të është ma ndryshë se njështë tjerë, por thjeshtë ta kam atë sistem në tjetës. Bela dikur në rohet për sebe se. Unë mendoj se mas kësaj pisede që do shohin shikuesit e televizionit tanë, shumë djenë do të kenë si një pik nisjet, las të talentet e vogël, do të kenë si nuk e di, synimet tuja dhe të shkojnë adha të drejtyre, edhe shumë vajzave do t'ju pëlqesh. Pa, për... Për fëmin është ma kryesore, për vajzë dhe kalej, për fëmin është gjaj ma kryesore, se tash nuk punën me më shiku mu si një djallë, wow, nuk di asun kush jam, si jam asik tipi edhe nuk ka nevoj me më shiku në atë njërë, se munën me marrë disa gjana për i mejet, se përmen gjithë jetës, kam shku veç në disë mënyrë pozitive për me arritë më futbol. Kur nuk kam shiku disa gjana si mi prish atë gjallë, veç ka mes në atë njërë si me arrit, me pa gjana matë mlaje. E shala të shmija kërë më mujtë me pa diqka bukur për me, me pa një disa gjana pozitive, edhe mi e të sa e gjatë, pëse ja, përshë pas që me të dalë një djetarë për Ulqinit, si kam dalë orë në PSV, të shme pa në tarë me që ka më babë, nga diqka dhe ma mirë, diqka dhe ma keqë, nuk e di. Por e shala, kështë pas që me... me mes dikush në hapët e mi, se kur kje diken më stejet është shumë bukur. Si do mos mi du me 13 vjeqarë si është jetët është para tyne, normal është edhe para meje, për tena të ma 30, ka në vjetë ma delikate, 16-17. Shuf, e për vajza, vjetëri kështu si është.
nuk mungojnë. Ja, nuk jam spadu. Okej, se për shumë se ke fillu. Ja, se kam atë problem, për në vajzë, në vajzë jam shumë i shushnuqëm, nuk kam tash, në thonë, diçka special, në shtë. Do mbesim. Pa e lam të te, mama. Do mbesim në këtu. Pa e lam të te. Unë shumë të falenderoj, që ishë mësafir në emisionin tim, ditë e re, sepse kemi kaluar për mu, unë për veti mund të them se kam kaluar një kohë shumë të bukur me ty edhe kam mësuar shumë gjëra të reja nga një djalë vetëm 19 vjeçar edhe të mendoj kaq mirë si ti edhe të jetë i talentuar si ti. Faleminderit edhe juve, kam kaluar një kohë shumë të bukur përsa se si ka herë s'ka fushë para kamerave me qënë ka që lirë si është ka pas ka ra mirë si kam da kohën me ju. Faleminderit edhe. E pra shikues të nderuar, ishte ky Angelo Rudovic i cili ndau kohën e tij me të gjithë shikuesit e televizionit tan. Ne rikthehemi për të vazhduar emisionin ton pas një hapësire muzikore.